Përshkrimet e hollësishme ekzistojnë në shumë tekste antike, greke dhe romake, por asnjë mrekulli tjetër nuk është më misterioze se sa kopshtet e varura të Babilonisë. Tek e fundit, të gjitha dëshmitë janë të dorës së dytë dhe nuk ka ende prova përfundimtare se ato kanë ekzistuar vërtet. Nëse do ishin të vërteta, do të përfaqësonin një mrekulli inxhinierike të jashtëzakonshme, pasi mbajtja e një kopshti të harlisur në shkretëtirat e asaj, që sot është Iraku, nuk do të kishte qenë as pak e lehtë. Një nga teoritë është se kopshtet e varura u krijuan nga mbreti Babilonas, Nabukodonosori i dytë, në vitin 600 para Krishtit për gruan e tij, që ishte mësuar me shumë gjelbërim në dheun e saj Media, Iranin e sotëm. Kopshtet mund të kenë qenë me disa nga ta racat që supozohet se arrinin një lartësi prej rreth 23 metrash. Ato të jepnin përshtypjen e një mali me lule, bim dhe barishte që rriteshin nga zemra e Babilonisë. Bimësia egzotike u ite nga një sistemi sofistikuar pompash dhe tubacionesh që e sillte ujin nga lumi e Ufrat. Ndërkohë, është supozuar se kopshtet e varura kanë ekzistuar, por jo në Babiloni. Dr. Stefan Dalej nga Universiteti Oxfordit pretendon se kopshtet u ndërtuan nga mbreti Asirian Senasherib për pallatin e tij në Nineve, 480 km më në veri dhe pranë lumit Tigër.